Zoti Braga, shikoj që te kjo dhomë keni futur disa pajisje, rendisht të pjenge, i keni ngjitur lartë. Qamon... Patët kohë, pas i erdi ujë dhe njërë, sa po erdi ujë? Këtu i kemi ngjitur lartë, duke qenë ujë deri në bresë. Bashkë me qunat, i ngjita këtu lartë, po vetë isha në ujë. Mundëm që shpëtuam diçka për të fletur, se s'kemi ku të lemi. Kjo shtëpi, si që shikoni, kjo është e pabanushme, por në shtëpi tjetër s'kemi. Cili është apeli që ju bëni strukturave shtetërore? Me falë, që ka me emocione. Normalisht, dëmet janë dëmëta dhe struktura shtetërore, pa tjetër që do të marim me masat për t'ju dëmë shërbyer për gjithë të dëme që ju kanë shkaktuar. I kërkoj shtetit nimë, dhe vërdorë, populli shqiptari i bëdhe dëve. Këtoj shumë mirë, janë edhe momentet vështira këto, nuk ka problem, sepse dëmet që ju në shkaktuar ne, po i shojnë vetë dhe janë të konsiderueshme. Këtu duhet vinë emergjenca civile, duhet vinë gjitha struktura vendore dhe shtetërore për të parë dëmet që janë shkaktuar, janë të konsiderueshme. Zoti Braga, një person i moshuar, ka dhe një biznes pranë kësaj banese, ka shkuar direkt në katën e dytë ku ka parë se një shtëpinë e tij kishte të parë rregulluar dhe aty pastaj janë strehuar me kushte tepër të vështira. Jemi në kushtet kur balta uji ka mbuluar çdo gjë brenda 10 minutash dhe familja ka pasur papërsi. Do të shikojmë edhe pjesën tjetër të shtëpisë për të kuptuar dhe dëmet në mënyrë që jo vetëm ne jo vetëm të përcjellim mesazh që gjithë struktura vendore duhet ndryhim, pra kësaj banese duhet vinë të shikojnë dëmet që janë shkaktuar.